Po intensive kanë qenë me përjashtim të tyre 2-3 ditëve të fundit ku kemi ulur pak atë intensitetin e ngarkesave gjatë periudhës së parë, që janë ato 3-4 ditë e para ku i kemi punuar nga 2 stërvitje, por gjithçka është në rregull dhe skuadra është e shëndosh për të pritur ndeshjen e nesërm. Po, të dy lojtarët që kanë pas probleme, Juriçi dhe Krymi, janë kthyer me skuadrën, po stërviten me grupin. Çka është e rëndësishme që është në aspektin psikofizik, mund të kemi një, po themi, lëkundje, sepse lojtarët duhet të provojnë edhe të kenë minuta, gjë që nuk ndodhi edhe në miqësoren që bëmë në Malizi, po do të shikojmë edhe stërvitjen e sotshme dhe do të vendosim. Çka është e rëndësishme që ata do të jenë me skuadrën në grumbullime dhe në ndeshje. Nesër ndaj Partizanit, si e shikoni, është ndoshta testi në Real Madrid 3 javë më para, pasi Partizani mund ta konsiderojë një skuadër pretendente. Po, vërtet, pyetja është me vend edhe besoj të gjithë jemi konscient ne si staf lojtarët, besoj ajo çka realisht dhe sikur se ju e thatë është një test i rëndësishëm, një ndeshje derbi, ku pranohen gjitha rezultatet, po ajo çka mendojmë dhe çka kemi parë gjithë këto ditë në teren dëshira lojtarëve nuk ka munguar. Mobilizimi që ata kanë pasur në të gjitha aspektet e lojës, tekniko-taktike, fizike, ka qenë në një nivel të lartë dhe se me bindje që nesër do të futemi në fushë për të fituar lojën. Ka presion skuadra për ta fituar të ndeshjen, duke qenë se duhet të shkodë? Jo, të natyrshëm presion, po themi në një sens figurativ, por çka është e rëndësishme është që lojtarët janë të impenjuar. Edhe kur lojtarët janë impenjuar, largojnë atë presionin e, po themi, e pjesës ansore që mund të ketë futbolli, po besoj edhe mendimin e tifozëve, nesër do të kemi një shtysë akoma më tepër për të bërë mirë, sepse milionët të them, sikur se ju kanë thënë në javët e para, gjitha ndeshjet janë të rëndësishme, gjitha ndeshjet kanë vështirësinë e tyre, sikur se ka dhe kjo nesër, po parë për nga rëndësishmja, kjo nesërshmja është më ndeshje më e fortë edhe besoj në një kundërshtari më të fortë sa ato dy që kaluam. Por do të mundohemi, do të përpiqemi dhe do të hyjmë me një mentalitet po themi që i takon edhe klubit edhe skuadrës edhe lojtarëve, siç e thash, për ta fituar ndeshjen. Një ndër pikat e dobët në Partizanit është raporti i mbrojtjes, ndërsa pika më e fortë ndoshta në Lazi deri këtë moment ka qenë raporti i sundur. Tere, kur flasim për mbrojtje në tërësi, duhet të kemi parasysh si skuadër. Sepse, po themi... E drejtë. Por, ajo që ka kemi parë në dy ndeshjet e fundit, është që Partizani ka bërë mirë në këtë drejtim, si me Astanën, ashtu edhe me Laçin, por sekunder ka edhe dificite çdo skuadër. Ajo çka kemi përgatitur edhe besojmë që loja në grupe jona të funksionojnë në të dyja fazat e lojës dhe të shfrytëzojmë ato pika që thatë edhe juve, tona të forta që janë në fazën sulmuese dhe çka realisht në këto dy javë kemi bërë mirë, ku skuadra ka shënuar 5 gola dhe besoj do të vazhdojmë me këtë ritëm. Një Partizan që pritet të vinë me mungesa në Shkodër, përbal një vazhjeti si të plot. Ka një avantaj skuadra që bërë në këtë përbalin? Shiko, përsa ko një skuadrë ka një kontingent me 24-25 lojtarë, besoj të gjithë lojtarët janë të rëndësishëm. Sikur se dhe nesë në dy ndeshjet e, po themi, të ndeshja e Erzenit kemi pasur dy mungesa shumë të rëndësishme dhe kemi plotësuar me lojtarë tjerë, po që besoj, ne nuk e shikojmë kundërshtarin në këtë drejtim. E shikojmë si një
po themi kundështar tek i cili do të përballemi dhe jo të shikojmë pjesën e mungesave që ata kanë. Avantazhet ne i shikojmë te vetja dhe besoj sikurse e thash, skuadra është përgjigjur shumë mirë në teren, lojtarët nga aspekti psikofizik janë në një nivel të kënaqshëm. Edhe besoj kanë për ta shprehur edhe nesër në lojë dhe për këtë jam shumë i bindur. Profesor, kemi një lojtar si Ilir Gruda, i cili krijon shumë në reportin e avancuar, por mbeti problem pjesa e finalizimit. Sa është punuar ndoshta me të kryqëzuar pauzën? Po, është pak e vështirë kjo periudha e tranzicionit kur vjen nga një skuadër në një skuadër tjetër. Megjithatë thash, ne si skuadër e shikojmë gjërat në një këndvështrim tek i cili duhet bëjmë mirë në dyja fazat si skuadër. Jo vetëm si individ, por duke qenë se i takon, po themi, i Irdit apo edhe Çobës apo edhe Dodevit nga krau tjetër apo kushdo lojtar që të luajnë atë pozicion, ajo që ka kemi punuar këtë ditë që lojtarët kanë qartësi tek pjesa e 30 metrat e fundit, që ka shumë e rëndësishme, që në rastet kur duhet t'i shërbejnë të tjerëve dhe t'i shërbejnë vetes, po që gjithsesi është një periudhë tranzicioni për atë, sepse vjen në një klub tek i cili po themi është i ri për të dhe pikpamja dhe qasjet që duhet ketë për lojën është pak më ndryshe nga ajo e Teutës. I kemi punuar e vetëm atë, po me gjithë repartin ofensiv, punojmë çdo ditë në servitje dhe dije punuam goxha. Dhe besoj praktika e vazhdueshme është ajo çka realisht i nevojitet edhe po e bëjnë për të qenë sa më suksesshëm edhe sa më konkret për raportet. I bindur për 3 pikë nesër ndaj Partizanit. Po unë s'kam asnjë ndonjëherë dhe një problem me veten, gjithmonë i bindur kam qenë, por ajo çka kërkojmë të instalojmë edhe në klub, edhe me lojtarët, po edhe me individin më është që ata të kenë një qetësi profesionale në pjesën e parë kur hyn në lojë, sepse vetëm në këtë formë do të jenë të qartë për të bërë gjërat në fushën e lojës, edhe besoj gjithë lojtarët përfaqësojnë një mentalitet shumë të mirë nga i pari deri te i fundit, edhe besoj ata janë konscient për çfarë fanelle luajnë edhe për çfarë luajnë. Edhe për të përgjigjur pyetjes, po, ata përfaqësojnë një mentalitet fitues sepse në fund të ditës nuk do të ishin këtu. Profesor, jashtë vllaznisë, ditë atmosferet këto të fundit përkohë kombëtarës. I lumtur me atë çfarë bën kombëtari dhe mendon se ka shumë shpresë për që në European sërish. Jashtë zakonisht i lumtur, jo vetëm për kombëtarin e parë, edhe për unë shtat në e pam dje, edhe për pjesën tjetër moshat që vijnë poshtë. Po bën jashtëzakonisht mirë. Dhe kur shikon skuadrën e parë dhe mentalitetin që përfaqësojnë dhe punën e madhe që kanë bërë, dhe pastaj gjërat pa diskutim ecin zinxhir edhe poshtë. Shumë i lumtur, shumë i gëzuar, sepse në fund gjithçka e tutorët, stafet bëjnë maksimumin për kombin e tyre dhe për tifozët e tyre. Faleminderit. Faleminderit.